I kthehemi në studio pasi që sot kryefjala e këtij emisioni do jetë boksi, është koha tani të ndjekim një kronik për Muhamed Ali. Do shohim biografinë e tij në këtë kronik që tregojnë lidhje me hapat e parë të tij, ndryshimin e fesë që ishte një bomba për gjithë publikun, si dhe në fakt jetën e tij sa i përket arritjeve të tij në boks. I hear a lot of talk about old-time great fighters. I hear people say that Joe Louis, Jack Dempsey, Jack Johnson, Jim Jeffries, and all of them would have annihilated the likes of myself, Muhammad Ali. After watching these films, watching their opponents, watching their styles, watching how they fought, watching the footwork and their speed, and my critics will admit that I am the fastest heavyweight in the history of boxing with feet and hands. Muhammad Ali ka lindur më 17 janar 1942 në Louisville, Texas. Ai konsiderohet si një ndër boksierët më të mëdhenj në kategorinë e rënd. Në moshën 12 vjeç, dikush i vodhi biçikletën dhe ai vendosi të gjente hajdutin dhe të jepte një mësim të mirë. Vendimin ia tregoi një polic me emrin Joy Martin, i cili në kohën e lirë kishte hapur një palesër boksi për të rinjet e lagjës. Ai e bindi djaloshin që mësonte boksin një herë pasaj të gjente hajdutin. Vetëm 6 vjet më vonë, kur ishte vetëm 18 vjeç, ai u shpall kampion olimpik duke marrë medaljen e art në Olimpiadën e Romës të vitit 1960 dhe u bë i famshëm në të gjithë botën. I vëllai, gjithashtu i kthyer në musliman, Rahman Ali, tregon se gjysh në atë kohë ai thoshte me bindje se do të bëhej boksier më i miri i botës. Nga viti 1967 të gjenë në vitin 1970 për 3 vite me radhazi, ju mor licenca e buksimit për shkak të refuzimit dhe protestës e ti që të shkonte në luft në Vietnam. A i ka luftuar me krokodile të shpërballur me një balen. A i ka futur rufe në burg. A i është Muhammad Ali, një nga figurat më të famshme të shekullit 20. Treher kampioni botës për peshat e rënda ka disa fakte dhe historitë të çuditshme. Njeriu që tronditi botën është pallur më i madhi. Si asnjë sportist tjetër, Ali tronditi botën me mënyrën e tij të boksimit në peshat e rënda. Sukseset e të cilit patën një hon të madh duke e bërë atë një nga sportistët më të mëdhej të shekullit 20. E filloi karrierën në ring në moshën 21 vjeçare dhe u shpall kampion bote pas rreth 10 vitesh. Ai është një nga sportistët e parë që ka fituar këtë titull 3 herë. Ai është aktiv prej vitit 1960 deri në 1967 dhe prej 1970 deri në 1980. Gjatë karrierës arriti të bëhet bokser më i mirë në kategorinë e tij dhe llogaritur sipas pikave është bokser më i miri të gjithë kohërave me 1.971 pik. Nga 61 ndeshje boksi ai ka fituar 56 fitore dhe 5 humbje. Muhammad Ali ishte 12 vjeçar, i cili kishte në kërkim të akmarrjes. Ishte tetor i vitit 1954 dhe Ali kishte një biçikletë kuqe të tipit Shivman. E kishte marrë dhuratë nga babai i tij për Krishtlindje. Një ditë kur Ali doli në pazarin e qytetit Louisville duke bërë xhiro, kur ndaloi për të blerë disa kokosh kaburi re me pas që bishkleta nuk ndodhej më aty. Me lotë nosi u drejtua tek palestra e zonës duke kërkuar US Martin, një polic që ishte dhe trajneri boksi. Ai shpjegoi situatën Martini dhe kërcnoi se do të zhduket, këdo që i kishte vjedhur bishkletën. Duke pas shqetësimin e djaloshit të vogël, Martin e këshilloi që para se të luftonte me dikë, duhet të mësonte të luftonte. Martini i dha ati një aplikim për të futur në palestër. Ja shjaf më vonë, Ali fitoj ndeshjen e ti të parë duke në poshur një fëmi me emrin Roni Okefe. Martini mësoj Muhammad Ali's bazat e boksit, dhe së bashku fituan 6 tituj dorashak e artë, 2 tituj kombëtar dhe një medalje ari në lojrat olimpike të Romës në vitin 1960. Sigurisht që Ali nuk e mori kur mbrapsh bicikletën e ti, por nëse do të kërkonte një dit hajdutin, do t'i jepte dorën në shenjë falemnderimi. Kur Ali të shkonte në lojrat olimpike të Romës 1960, ai mori vezë të të fluturonte atje.
I terrorizuar 18 vjeçari kërkoj që rrugën të bënd të manie, por kjo ide jo refuzua kështu që Muhammed Ali vendose të hishtë të dorë nga lojrat olimpike, sepse nuk kishte të arsyeshme të umë të jetën si pasojë një aksidenti aeror vetëm për një medalje ari. Trajneri i ti Jue Martin arriti ta binte, por prap se prap Muhammed Ali veshi një parashut gjatë gjithë rrugës për në Itali. Disa thonë se ai lutte tërkohës. Kur u kthye në SBA, ai bleu autobus për udhëtimet e ardhshme dhe thoshte se kur një autobus prishet, nuk bie nga qindra metra lartësi. Deri vonë, Ali deklaroi se kishte arritur ta mposhte këtë frikë dhe se Allahu nuk do ta linte të vdiste në një aksident ajror. Vajza e tij ka thënë, e vetmja herë që e kam parë babain të friksuar, ishte kur po fluturonim në ajër dhe avioni filloi të tundej. Si pas miteve amerikane, Muhammed Ali dua ta kishte hedhur medaljen olimpike në lumin Ohio, por ai nuk e bëri këtë gjë. Ali mposhti boksierin polak Zbigniew Pietrewskin dhe fitoi medaljen e artë për peshat e lenta në lojrat olimpike të vitit 1960. Më pas, ai e vishte medaljen e tij nga do që shkonte tepër krenar për arritjet e tij. Por më vonë zbuloi si fitorja e tij kishte disa implikime. Një ditë me medalje në qafë, Ali shkoi në një restorant vetëm për njerëzit e bardhë. Aty u tha se nuk i shërbej zezakëve. Atë e përzun dhe gjërat morën një kthesë fiktive. Si pas autobiografisë së Muhammed Ali sa i kishte shkuar në lumin Ohio dhe kishte hedhur medalje në ujë. Por vite më vonë, ai u tha reporterve se nuk e dinte ku e kishte vendosur medaljen e tij. Patmirësisht, Ali u dha një zëvendësim në lojrat e Atlantës të vitit 1996, kur ai ndezi pishtarin olimpik. Në vitin 1975, Ali ishte antar i kombit të Islamit. Libri i politizuar i Alis mbante agjendën e nuit, por nuk mund të fajsojmë Alin. Si njeri me ngjyrë, ai u trajtua si një qytetar i dorës së dytë. Shumë reporterë refuzuan të quanin atë Muhammed Ali, por e thërrisnin në emrin e tij Cassius Clay. Kur njerëzit përmendin fjalën Muhammed Ali dhe mashtrues në të njëjtën fjali, ai zakonisht e kanë fjalën për kundërshtarin e tij Sonny Liston. Liston thuhet se hodhi fajin oderezat e tij gjatë ndeshjes me Alin, që e vërbruan përkohësisht këtë fundi. Por edhe në ndeshjen kundër boksierit anglez Henry Cooper u konstatua një hile. Por këtë radhë nga ana e historisë Alis. Ishte data 18 qershor 1963, dhe ndeshja zhvilloi në stadiumin Wembley me stola të mbushura plot me fansa dhe njerëz të famshëm. Ali nuk po ndjehej mirë atë natë, dhe në raundin e 4 mori një goditje nga Henry Cooper, për të cilën Ali tha se goditja isha aq e fortë sa e kishin ndjerë dhe paraardhësit e tij në Afrikë. Patmirësisht, për të raundin mbaroi para se gjyqtari të fillonte numrimin, por papritur gjërat filluan të bëheshin të dyshimta. Koha mes raundeve zgjati shumë, ndoshta 4-5 minuta pushim. Kjo bëri që Ali të rigjente energjinë e duhur. Base kjo ndodhi nga që trajneri Angelo Dunde i ofroi tek hunda krip në mënyrë që Ali ta nuhaste. Në Angli kjo gjë nuk lehoi. Kur Azilia për të filluar raundi 5, Ali i dha një goditje të fort Cooperit dhe i dha fund ndeshjes. Ndërsa Ali ishte i njohur për aftësitë e tij në poezi profetike, ai kishte edhe një talent të fshehur që shumë pak vetë janë në dieni. Pak kohë pas ndeshjes së parë me kampionin Sonny Liston, Ali lançoi albumin e parë me Columbia Records, titulluar Un jam Mati. Albumi përmante e poezit e ti, por albumet e ti nuk arritën sukseset të mëdha. Kjo për shkak të konvertimit fetar dhe ndryshimit të emrit. Edhe kompania Columbia Records i prishi lidhjet me të. Të gjithë albumet e Alis u hoqën nga dyqanet sa më shpejt të ishte e mundur. Kjo gjithsesi nuk i dha fund aspiratës muzikore të Alis. Në vitin 1976, kampioni lançoi këngën Ali kundra prishjes së dhëmbëve, në të cilën ai u mëson të fëmijëve higjienën dentare. Ai kishte miq shumë njerëz të famshëm, të cilët e ndihmuan, si për shembull Frank Sinatra. Los Angeles, 1981, një 21 vjeçar hipi në katin e 9 të një pallati dhe kërcënonte se do të vriste veten duke u hedhur. Oficerët e policisë nuk arrinin ta bindnin që të ulej poshtë, ndërsa turma e njerëzve bërtisin gjaj të hidhej. Gjëra do të kishin marrë një rrjedh tjetër nëse Muhammed Ali nuk do të shfaqej aty. Ish boksierin, kur u shpjegua situata, nuk nguroi që të ofronte ndihmën e tij. Policët e paralajmëruan Alin që personi mund të kishte një armë, por ai e shpërfili këtë
dhe mendoj se ishte një rezik që duhej ndërmarrë. Ali u ofrua shumë afër djalit 21 vjeçar. Djaloshi u shokua kur pa sportistin më të famshëm të botës para tij. Për 30 minuta Ali i foli djalit për historinë e vështirë të jetës së tij. Ti je vllai im, unë të dua dhe nuk do të gënjej kurrë. A je bindi djaloshin të zbriste dhe e mori në limuzinën e ti Rover Royets. Boksieri i premtoj 21 vjeçarit se do të ndimon të dëndërton të një të ardhme më të mirë. Pas kësaj situata, Ali i thahë për mua është me rëndësishme të shpëtoj një jetë si sa të fitoj një kampionat. Kure mendoj Muhammed Alin si boksier, ka momente që na pëlqen t'i kujtojmë shkëmbimin e ti me Antonio Inconin. Me gjitha të është një nga kujtime që i bën tifozët Alis të dridhen. Gjëgjë që nisi kur Ali u takua me presidentin e shoqatës japoneze të Mudusve, Ali pyeti nëse ishe dikush nga lingja që kërkonte ta sfidon të atë. Antonio Inoki pranoi sfidën. Mundësi Inoku kishte një karrierë të pasur në sportet si arte marciale, judo e mundjo. Por tani ai kërkonte të shtonte listës së tij edhe fitore dhe boksin. Ali e pranoi ndeshjen. Përballja u vendos të bëjë në zonën Budokan në Tokyo. Kur Ali shkoi në Japoni, gjërat u bën paksa të çuditshme. Megjithëse historia ndryshon avarësisht të asaj që e tregon. Disa thonë se ndeshja ishte fiksuar dhe se Ali duhej të rrëzohej. Kur kampioni mori vesh këtë detaj, ai refuzoi të ndeshej. Të tjerët thonë se ndeshja do të ishte thjesht një show. Por kur u mori vesh se Inoku e kishte seriozisht, ai vendosi të rishirtoj situatën. Kampi Muhammed Ali vendosi disa rregulla. Inoki nuk duhet të përdorte këmbën në përballje, por gjithsesi Inoki vazhdoi të luftonte sipas mënyrës së tij. Ndeshja u bë shumë interesante. Pas 15 raundesh me vete, 6 grushta të Alis dhe disa shkelmave të Inokis, gjyqtarët vendosën ndeshje mbarazim. Fansat filluan të hidhnin plehrat në ring dhe kërkonin parat e tyre mbrapsht. Me gjitha të dy u larguan me disa milion dolar më të pasur dhe u bën shok të ngusht. Gjithçka i kishe nevoj ishe një shalë ose një monedë. Një nga numrat e shpejtësisë të preferuar nga ishe zhdukja një shami më ndafshi në ajër. Truku i tij i preferuar ishte ngritja përballë publikut. Ai kthente kurizi nga audienca, bashkonte këmbët dhe hidhej në tokë, duke qëndruar pezull disa centimetra mbi qilim. Truku i tij ishte aq i bukur sa për të cilin përgëzoi edhe vet David Copperfield. Por njerëzit nuk i gëzuan dhe mbor shumë kohë truket Alis sepse ai thoshte se mashtrimi nuk është diçka e mirë sipas Islamit. Muhammed Ali shpjegoi të gjithë truket e tij se si ai bënte. Truket e Alis ishin një mjet për t'i treguar popullit se sa shpejt mashtroheshin. Shumë figurat të njohurat të jetës reale janë vënë përballë Supermanit në librat komik, por asnjë nga ata nuk krahasohet me ndeshjen njeriu që lik kundër më të madhit. E krijuar nga Dennis O'Neill dhe Neal Adams me aprovimin e mentorit të kampionit, Elijah Muhammad librin komik Superman dhe Muhammad Ali u lançua në vitin 1968. Kopertina gjigante përshkruajt përballjen e Supermanit dhe Alis në një stadium plot e përplot me fansa. Po të shikoni me kujdes ndeshjen, po e shohim me figura të famshme si Lucy Ball, Kurt Vonnegut, Lebe Arce dhe Frank Sinatra. Bilel dhe Batman dhe Lex Luthor gjen gjenati. Por pse do të përballeshin Ali dhe Superman së bashku? Për të shpëtuar tokën nga pushtimi i alienëve, si kur perandori i keq Rattler u shfaqi në Metropolis, ai tha se do të shkatronte botën, por ko jo gjë do të ndodhte vetëm nëse dikush do ta mposhte atë. Kur Superman dhe Ali dolën vullnetar për të shpëtuar tokën, perandori u dëroi që ata të luftonin së bashku dhe fituesi do të ndeshin me kampionin më të mirë të perandorit, Lattrar Humja. Natyrisht që ndeshja me Supermanin dhe Ali do të ishte pa drejtë. Edhe pse Ali është një djalë muskulos, ai nuk është i fortë si një lokomotiv. Megjithatë, të dy arritën një marrëveshje. Tripotenani pranoi të bënte një ndeshje në një planet afër diellit të kuq, në mënyrë që të thaheshin në superfuqitë e tij. Në këmbim, Ali do të mësonte njeriu në çelik se si të boksonte. Pas një ndeshje brutale, Ali del fitimtar, kampioni i humanëve. Gjithsesi, perandori gjallëzor nuk ishte ndërmend ta mbante premtimin dhe planiku fikoi të pushtonte botën pavarësisht rezultatit. Por Ali dhe Superman e prisnin këtë gjë dhe thurën një plan. Pasi arritën të mposhnin kërcënuesit e tokës, Ali dhe Superman shtrënguan duart me Muhammad Ali që thoshte: "Ne jemi më të mëdhenj." Në fillim të viteve 90, diktatori irakian Saddam Hussein pushtoi Kuwaitin dhe ushtria amerikane u përgatit që ta përzinte atë. Në përgjigje të Amerikës, Hussein mori shumë pengje.
A i shpresoj që të përdojnë se atë simburoj kapi 100.000 të huaj, 70 për të cilëve ishin Amerikanë. Negociatat për lirimin e tyre nuk po shkonin si gjduaj. Në loj hyri edhe Muhammed Ali. Pavarësisht vrohritjeve të publikut, kampioni po kalon të kotë të vështirë. A i hoqë i dorë nga boksi në vitin 1981 pas humbjes poshtruese me Trevor Berbick. Pastaj në vitin 1984, Ali deklaroi se vuan të gasmundja Parkinson. 6 vjetë më vonë shkasinë të folu dhe në lëvizjet e këti njeriu nuk ekziston të më. Me gjitha të në shpirt a i akoma ishte lufta dhe kur dëgjoj për situatën e bendjeve, vendosi të mos rinë të duar kryq. Bitë gjithë a ishe musliman me i famshëm në botë dhe mund të kishtë ndikim në botën islamike. Kur Ali arriti në Bagdad, a i uqua në palatin e Saddam Hussein dhe argjoj 50 minuta duke epizeduar me diktatorin. Me që Ali kishte probleme në të folur, përdoj edhe gjeset e duarve për të treguar qëllimin e vizitës së tij. Unë kam ardhur me qëllim paqeje, nuk jam këtu si politikan. Unë jam Amerikan dhe gjithashtu jam musliman. Këto ishin fjalët që Ali i drejtoi diktatorit. A gjithashtu i tha Sadamit se lirimi pengjive do të ishte në lëvizjet e zgjuara, që gjoje bin diktatorin të pranonte. Boksieri qëndroje edhe disa ditë në të njëta në Bagdad dhe refuzonte të largoj derisa pengjet të liroheshin. Saddam Hussein liroi 15 pengje amerikan, të cilet ja dilnin për falemnderim kampionit të boksit. Zakonisht në orën 14 ne mirëpresim mysafirat e ditës që për ne është një kënaqësi kudo që ato në fakt ndodhen dhe kur përzgjedhin që të vinë një orë diçka të kalojnë me ne duke prezantuar gjithë karrierën e tyre. Siç dihet, jemi duke shjuar këto ditë verën kulturore tetovare që sjellin një freskinë atë tov në veçanti për gjithë mërgjimtarët të cilët përzgjedhin që gjatë pushimeve të vinë këtu dhe të kalojnë disa ditë me familjarët e tyre dhe tetova ka vendosur që atyre t'ju sjell gjëra interesante të cilat kanë të bëjnë me artin, sportin, kulturën dhe në përgjithësi. Kështu që pjesë e këtij manifestimi është pa diskutim dhe sporti ku në përgjithësi është i viti dytë me radhë, domethënë që vinë boksirë të ndryshëm nga Ballkani, ta themi lirisht kështu, dhe bëjnë një show këtu, ta themi lirisht kështu, në Tetov, për gjithë njerëzit ose sport dashësit. Nuk është e rastishme që dhe unë jam vesh sot sport, sepse në studio kam dy boksirë të cilat besoj se janë shumë të njohur për gjithë ju të cilat po na ndiqni. Mirpresim zotri Halima Bazi, mirë se erdhët. Si dhe zotri Bekim Hoxhaj, mirë se erdhët. Faleminderit që erdhët dhe në fakt shfrytëzuat kohën që të vini dhe të tregoni për gjithë shikuesit tan lidhje me aktivitetin e sontëm që do mbahet në orën 18:00, domethënë Night of the Champions, boks amator dhe profesional. Si ka kaluar përgatitjet si fillim? Si ka shkuar? Sepse vitin e kaluar më e bët këtë traditë, themi kështu. Shpresojmë që gjithmonë të bëhet traditë dhe që çdo vit përsëritet këtë turnir. Është vështirë, çdo send fillimi është i rëndë, po kur arrim kur e vendojnë a kulmin, i hajmë me gjithë vështësijat. Sonë në orët 18 dhe të fillojnë luftat amatere, ku dhe të fillojnë nga grupë mosha pioner, deri grupë mosha senior, dhe pastaj dhe fillojnë boksi profesionale, ku kena misafirë nga shtetet e të huja, si Gjermania, Kongo, Turqia, Serbia, Kroacia, Rumenia, Kosova, do të kesin gjithë si tjetin nëm dhe cfida, shpresoj që publika tjesi e knaqët, sepse për atë bëhet fundja. Absolut, është open air, është gjithë hapët, gjithë të të varët, apo shqiptarët anën borë mund të qikojnë një spektakl të bukur, që inshallah dhe të bëhet tradicionale ki spektakl. Kuptohet. Zotri Hoxhaj, për ju është era dytë, apo që jeni pjesë e këti manifestimi? Si ju duket kjo? Si kaluat herën e parë dhe tani? Besoj se me zje keni pritur. Herën e parë këna kalu shumë mirë, se nga ka jetë omel. Omel nga ka jetë me orë dhe apet e me mundu me bon edhe ma mirë. Nga kanë pritë shumë mirë me krejt edhe ata Gjermonisë jonë se të tove nuk është shumë e njofshëm në këtë botë për bje fjalla. E se cili person se vjen këtu është i knaqër, është me kulturën, shohin
e din se është shumë bukur mas andaj. Najna për këtë bramje, kena me bo një spektakl shumë të madhe, kena bokserat e kena prunë shumë të mirë prej Gjumërnie, kena qef me pa boksin këtu në vend tonë, po i bje fjalla me arrit pak boksin, ma shumë se boksi është i njofshëm shumë, këtu futboli është numërin në botë, boksi është nuk është i njofshëm qatë shumë sukur futboli, kena qef me arrit, me arrit edhe boksin pak ma mirë, e dyta herë është këtu, se duena me kalzua se edhe boksi është sporti mirë për tëndë, e jo vetëm për... Nuk duhet të anashkalojmë, do me thënë duhet të investojmë. Për shembol, klubi, boksit, Shkëndia, mendoj se nuk është në nivelin e dur si sport, si futbolit të cilët kanë investuar, si me ndoni ju? Që është absolut, futboli është një sport ku... nuk është vetë, jenë 11 sportista që jenë fush, kurse boksi është, absolut, kurse boksi është i prërengë dhe je fiksumë vetë në kundështarit. Për mua, unë këm lujtë vetë futbol apo sport e tjera, për mua boksi është një sport ma e fështirë për gjithve, po është një loj, kur hip në ringë harojnë gjithësi, këtu në të tofa veçnari, këtu në Balkanë, është boksi nuk është shumë i popularizu, për shkak i se nuk ka investime, nuk ka shkollat mira, nuk kena kushte se jetojnë në Balkanë, apo në të tofë, unë kam lakmi kur shkënë apër klubet tjera, ne jene Shkëndija Boks të limit, jene në pjesën e në ligën e partë, ligën e partë e Federatës Boksit Maqunisë, ku marim pjesën apër turnire të ndryshme, më të shprehi në zëndësi i të tovës, i Boks Klub Shënje në limit, mërë pjesë dhe lojat më zërtare, që mbajtë të Aragonda, është bukseri maj mirë, po kushtet i kena... Si kundra kushtet nuk janë të mira, për sëri kanë arritur sukses në zëndësi dhe juaj, apo jashtë vendit? Ju e dini vetë, gjithë më në këni për cilë neve, dhe e dini rezultatet e në zëndësive tanë. Këmë qenë zëndësit tanë që buksojmë për reprezentacinë e Maqedonisë, kërë marë pjesë në për turnire të ndryshme të AIB-s, këmë qenë në për kampionatën evropian, apo lojat në zetare që mbajt, apo sotri Bekim Hoxha, kur ka bo ftesat, i ka ftu të këshku në drejë Gjermani, dhe e kënë të regu shkollën e vete, edhe pse kushet nuk kena të mira, apo e kanë zemrën, e kanë dëshirën, e du në boksin, dhe shala zotë u jep shëndet dhe e vazhdojnë ashtu si që janë të e vazhdojnë. Kupto, edhe nga bëjnë krenar, ku do që petë. Absolut. Atër, si është taj dalimi, nga bëni dalimin e boksit në Gjermani dhe këtu, atje është më i përparuar? është më i përparuar se e ki kushet më të mira. E ki kushet më të mira se e ki ndimin, dhe me thonë, aty ku të ki klubin, e ki personat se vinë aty, e paguin mëjore. E mojor i kanë kushtimet se mundën me pagua. E te, ku t'i kish, ku t'i vinë pagimet, mundë është me bo dhe klubin, mundë është me jo bo për shemën, mundë është me jo ble dorëza, mundë është me jo ble inventarën që bjenë, ku t'i ki inventarën e mirë, mundën me bo servitet e mirë, ku t'i ki inventarën e mirë, ku t'i ki kushtet me jo bo, me jo plëtsue, me jo bo një saldë bukër, atë një edhe ma fështirë bohën kushtet me bo dhe bokserin shumë me arrit ose për shemëll në për turnire ku të shkojna bohën jën rruga duhet mu pagu shumë se janë në krejt edhe i kena kushtet ma të mirë aune këtu ta shë sëtatin e shoku tem Halimit i nja dje kesh për djehi për pra ditve kem spari herën salë këta Gjumënis o që ditin qëfar sale i bojnë servitje, qëfar kushte kanë këta, qëfar kushte e kena na aty është shtirë edhe për këtu me thonë se kësi ki kushtet ku nuk mojnë me bojnë servitjet mira që përshemë bokshë shkëndia me lujtë futbol në zgjade është ma fështirë se kërë aty se kanë stadionin e mirë ose në lujnë bar e nuk lujnë jo dikun në fushë ku bira se prishën jo prishën kom të janë për ata se jo duhen për futbol dhe bokseri kësi ki theset e boksit mirë kësi ki situacionin e mirë kësi ki salën e mirë nuk i ki kushtet
me arrite, për qëta e ka shumë respektin e madh Halime Abazi me Shkëndija Box, edhe jo vetëm Halime Abazi, po tim krejtë se i ka rres me ndim, se pa ndim, pa qëtu ndime nuk kena kërkush mundet me arrit vetëm. Pa i pas bashkë që është njën urdën ndimusit e krejtë. Ashtu diferencohet Gjermania e këto të tova, ose na krejt shqiptarët, jo vetëm të tova, po në Kosovë, Shqipni, gjithkund nuk janë qaq ka lajë sikur në Gjermani. Po, ashtu. Dhe është një vend më i zhvilluar, po, më i civilizuar. Mirë, po mua më gëzon fakti që ju përsëri, edhe pse jetoni jashtë dhe veproni atje, ju përsëri kontriboni për shqiptarët këto, dhe ju përgëzoj për këta. Faleminderit. Në jena une si boks klub Shkëndija në Lëmit, une që 10 vjetë një që mirë në maratona, dhe në bëjnë atë shmos për fëmijët tanë apo për nëzënë si tanë me i promovu. Ki lëtë turniri apo ki spektakl që bëjnë, e bëjnë vetëm me u tërku rinjës tanë se sportit edukon. Ti e din vetë si jeton këtu bashkë më utun të tafë, që anë të bërë rinja. Largon edhe nga rrugët e këqia. Absolut, që është rinja këtu, gjdo natë ke në për lokale ki rahmje. Kërës unë jam që 10 vjetë, këm pa cinda në zonësit boksit, po asë njënë isë ma këbo mu me gishtë të më thotë e në zonësit jo të rafë në rrugë. Edhe pse e ka afsi, apo nuk e bon ato, sa i ka një karakter, apo e mëson një shkollë, dhe më thonë, ata aktivitetin e vetë e nëzirë në rrugë, në ringë, e jo në rrugë. Kërse të na është fështirë, nuk e di pse, unë e di se shqiptarët anën bom botë kënë bo emrat më dhaj, boksit, është një shprejhe Azizit, që e në Kolumbianët në botë, në shqiptarët jena në Evropë, si të folim nga, fillojnë nga Luan Krasnici, e tjerë, edhe shpresoj të ardhën dalë edhe një nga në limit boksin, apo nga klub him, që të kesat e mërë, po në bojnë e shmos për fëmijit e jo për vetë vetën tonë, se për vetë vetën tonë nuk e kishë në bojnë këtë spektakl, për të rishë në afor fëmijit e tonë. Êshtë ajo pyetja, kur bëjmë një diqka, lindë pyetja se a na dinë se e bëjmë, a na vlerësojmë, si është, ndoshta nuk merën i shumë me këtë pjesën. Kështë, a na dinë, unë jam i sigur që në zëndzit e mi, qëka i kam, ma dinë, se unë jam të bëtë shmasë për ata, jo për vetën time. A dhe në të madje e Zoti, ajo është më rëndësi. Kurse tjeret, qa flitet, qa folet, nuk më interesonë, unë japë një spektakl, këtë këna që gjithë të tova, në ndimën e shëshërisë teme, jo vetëm Bekim Hoxhës, po stafi tim që ka e kam, me shëshërin time që këmë kanë ndimu, me spënzorat e mi që këmë kanë ndimu këtu, se gjithë flitet, turniri madhë, investimi madhë, Halime Abazi, Shkëndija Box, ka bërë 100.000 euro të ki turniri, po askushi nuk më ka vetë mu se, ej, si jetë e realizu këtë turnirin, në jetën e në të tofë, ku me shku me truka dikujt e dera, ta plas deren, mu më vjen turp, më vjen edhe i natë, regoj ka e drejta, si shembol e zona, kena donator shumë të më dhaj, të më të tovë, nuk investojnë të tovë, po e qojnë në Shkup, apo në për vendet tjera, unë mere me sport, unë shofë dhe donatorët tonë, investojnë në për sportë, në për klube Macedonve, kurse neve klube shqiptare, në këllona për podrume, faqë shpreme, dhe frigom vetë në përndëzënësit e mi, kur hinë ati sërvitin, se po muari në ismunje. Për kraje nuk kena, nga federata s'kena, se na jena shqiptarë, jetën e me një vend nga buam, po ishë shpresojnë të armen që të bëhet ma mirë. Ata kemi si synim. Ju si e mendoni këto pjesën, do me tënë? Unë mendoj kështu se këtë turnirë që ka bëhet që tash, edhe së pare herë ku e bëhem, me mëndu qëfar punimi, qëfar organizimi kjo është, kjo me pare, me janisë, me folë, se thëjmë për pare, me pare kjo kur nuk është bëhe. Për këtu situata, për këtu financijat që i kohë, nuk është bëhe asë nështë një turnir amatyre. Si u lindi ideja të bëni këto vitin e kaluar? Kush ishi ideatori? Ideatori ishte komune të Tovës në verën kulturore, në festivalin verën kulturore. Më kështë lim një ide dhe më afruën mu me bo një spektakl të boksit nga disa shokët të mi që janë ati dhe për më ishëm një knaci një open air mes qytetit të Tovës, kështë s'ka patë kuri, edhe kështë s'ka patë kuri boks profesional këtu në të Tovë, kështë që bënë një thire të shokët jem, kështë kështë u krija bëni, cilën datës,
ardhëm këtu, keni spektakël shumë mirë, kena pa mbi 2000 shikues. Shikueshmëria, do të thënë ka qenë në nivelin e duhur. E prisnit këtë shikueshmëri ose jo? Shpresojmë këtë vit që të kesë edhe ende më shumë, edhe më shumë. Nëse është bërë edhe promovimi më i madh. Juve si u duk kur u dha idenë? Do të jani. E pëlqyet ose jo? Normal, jo, na personat se bojnë sportin, na me nisë me fola petë për parë, kjo nuk paguhet. Nuk paguhet, na bën me zemër, na se bën me zemër. Normal, kutë jenë futbol, je profesionale, stresi, organizimi, krejt paguhen. Ako je, ku nuk është qatë që i popëluar boksi së kërë futboli, atën i thujnë, na bën me zemër, na nuk e bën. Shumë mirë e merdhë, për më organizu, ku më tërgoj këtë, ku më qiti këtë pytje, asu në spritë e thash, po thash, është për vend tonë, thash, normal organizim është, organizimi duhet shumë, është i rëndë, është i fortë, se krejt personat se përvinë për Gjumënia me jo vetëm promotor, por supervisor, e këta krejt GBA-së, këta normal, me këtu ndime, shka e kanë murë, duhet me thonë edhe falemendjarit për i verës, Vera kulturore, se në kanë dimuës pari herë, ose e kanë pas me idejen me halimin, me shokun halimin me e bon, edhe aty nuk duhet me arrua, se fillimi dikun dhe janë i stajmi vogël. Atën e organizimi edhe për Gjumënia është shumë i rëndë, shumë i fortë, se qyshme e thonë, këtë organizim të madhë për me bon vend tonë, po pare nuk ka, ose pare është bizhia, jo minimum, po si zero me thonë, qa që vogël është kunaj me bon për Gjumëni, këtë të njërë me bon Gjumëniti nërë 250.000 euro, s'kish ka me anis, të me thonë krejt këta se vinë, krejt se vinë, vinë për njëftësimet se i kam, për kontaktet se i kina, sikur shoku Halim Abazi se i ka kontaktet e shumë pun të rëndë, se organizimit thujen, a njësër bëhet bokës i kryet, po krejt që ka ka rrëth organizimit që ato jenë fështirat. Dhe atë një gjëmënimi jo spjegu e me thonë qështu është ideja, qështu e këna me asi, duena me bëhe, fill e para është ka thuhet, okej, sa paguhet. Që aty është atë një ke shumë fështirë, pak me thonë, paguhet buke patlejqan. Buke patlejqan. Jo po, edhe ata janë sportista, njofshme, edin se punojnë na mirë, edin se punojnë na... Kanë besim, se normal me ndinje medjet e krejt, jena fështet i rëzikshem, jena fështet duhet më rrujt, nuk jena EU, nuk jena kështu, nuk jena... Folin, jenë me tutë shumë të madhe. A fërësish kujë nartë ashtë i këtu, shumë krejt ekipi thujnë, nësë përdojnë në më këthuj, më përdojnë në më rënu këtu. E ka më pëllqy. A që më i knaqë që më këtë thujnë, se unë jam i Kosovës, unë edhe thashtë asë parë herë, thashtë, sport jem prunin të tovë, me njëftu edhe vlasnin tjërë, se rasti se më ka ardhë me ardhë këtu në të tovë. E sport jem prunin, ta shukum prunin së parë herë, qashmire e se thamë hajtë në dytë njerë ndima, ka me konë ma modhe, ma mirë, e bojnë atin edhe ma, si, po edhe dytë njerë ndima jetë dikon rrugë, unalë, nuk jërë dhejtën ha, betëm apet si apet e falemendroj edhe sportin Binli, se për shemë këto dorëzat nuk jonë që një parë dorëz, janë 300 euro, e nga ka jabë do parë për të njerë me bojnë, se kjo është organizimi madhë, jo shkon të këta jenë shumë njofë që me dhe në Gjumëni, Ben Lifon, Rocky Marciano, e kena shoku në atë Ruben, edhe aja përsisht ja kalzova, ja të regova qëfar vend punimi e kom këto, qëfar ideje kena, qëka dojnë me bon, edhe aja spriti, të të parë dorëza, fill në jepi, urnoni, keni shumë sukses, edhe tjera se janë, e që shë qenë bëhet ndima organizatori Jörg Milke i GBA-s, prezidenti i GBA-s, edhe aj ke fill me një rrugë së pari herë nga konë këtu, edhe së dytë i herë thash, na falni po, ndimet jetën në rrugë në alën, thash, alos e ardhe në Gjumëni,
Edhe ajo sportist i madh, ka përbëndin e madh, edhe tha, kom qef më ndihmua, se besoj se çfarë pune, çfarë organizimi jeni ka bëni ajo, dikur ka më kon edhe boksin të tov i madh, e qashtu është, me shumë pun, e pak bëzhi, jena komandua me bëma boksin, me arrit edhe që të që, në vend tonë. Nëse unë në emër të Tetovës, të them lirisht, ju falemderoj dhe shpresoj që t'ju kthehet në anën tjetër. Faleminderit. Me të në qofë se jo tani, të pak të në ndonjë mundësi tjetër t'ju kthehet gjithë kjo e mirë të cilën jeni duke ja realizuar Tetovës. Si do qofë, do ndalemi pak, sot do ketë, në sonte, në fakt, do ketë edhe vajzat të cilat do t'jenë në ring. Na tregoni pak për këta. Po, dhe të kese disfida mes dy vajzave. Njëna është Emanuela Simic, që boksoje kundër një bokserës nga Serbia, dhe Vivian Cibel, edhe dhe boksoje kundër një vajzës nga Serbia, janë pregaditët nga Bekim Hoxha. Interesant, janë risi këto vit, kanë qenë edhe vitin e kaluar vajzën? Jo, vitin e kaluar më sishin, po këtë vit, do është në diqka të bëjnë edhe për edhe vajzat, të shofin... Që ta inkuadrohen edhe ato? Absolut, ne... Përta si do tjesin e kena talente, po pak është mentaliteti është i fështirë, edhe pëse më zvinë edhe vajzat të të varët vinë të ushtrojnë, vinë të shofin si si është, dhe thonë, dhe është problem pak të natë është të mentaliteti, po në shpesojnë të ardhme që të bëhet ma mirë, të shofin për para, jo më basë, se të nasi i këtu si të tofë, edhe vërte e kena shumë fështirë e kena, po shpesoj me këtë pamjet që dhe bëhet sonde, që të binde njerëzit, edhe dvin ati, jo vetëm të klupi ima, po ku dhe qoftë, kese kom të gjutë të ishë shabët edhe një klupi i futbolit i vajzove, se me sabë edhe një klup tjetër, karatës, baletit, ku dhe dihune, që të kese në dhe to diqka, jo vetëm se në kam beta jo vajza në shpi edhe më rëj. Në fakt, boksi njetë si sport për meshkuj, edhe një femër tjetë pjesë e këti loj sporti është pak paragjikuese. Me thënë, me ndohet pëse është luftarak edhe vajzat nuk dindo, me thënë, bëjnë luft, vetëm djenë, dështë ta kjo është ajo ideja që ne kemi në kohë? Jo, nuk nësoj, absolut jo, se me ndohet se vajzat kanë një afsi shumë atë fort se sa meshkujt dhe i kuptën gjëjat shumë a letë se sa që i kuptën meshkujt. Unë të shkëmë patë mundësia dhe qëkoj të Bekim Hoxha të palestri këti sërviti që ka mbi 20 vajza që sërviti. 60 që në këmbo. Këm patë mundësien, me të vërte ka talente shumë të mire, ka një vajzë nga Polakia, që aje ka patë zvije këtu, po ndodhe një faqët këtësi edhe së në ardhi. Në të themë është një ndër talente të mire në Evropë, më të themë. është një 20 vjeqare, apo një shqiptare nga Qegrani, që ka i ka. Edhe është një vajzë është 15 vjeqare, po është një talente që të armën dhe në të gjëna shumë nga jo. Ta më zdale edhe një nga të tova. Po, se më zdale. Ka vajzë shqiptare të cilat janë pjesë e klubit tuaj? Po. Sa janë ato në numër? Vinë, do me thënë, prindrit i sielin vajzat ose djemët në klub? Po, vajzë shqiptare i kam fërësisht 6 copa. Edhe aty pak, si thëtë shoko Alimi, së kërë këtu pak si fështirë, edhe aty janë fështirë. Se, si pëthuan, gjinja halë pak të mëndu se ki edhe ka domende gruja në kuzhin e burin punë. Po harrojnë se gruja jo në kuzhin, po gruja në shkretarja e jo në Gjermëni. Këto punë një në vdek. E kretarja në të to. Po dhe kretarja në të to, më falin se për adoj, e ashtu. Po njerit me hek për i kreje, ajo është i pashkullum, se sot me konë njerit i shkullum, duhet me ditë se si femër, si moshkull, dy të ka një trunë, vetëm cili zbënë thonë të moshli është e ka trunë matë mirë, femërëre e ka matë doptës, matë keqë. Aty këtu punë një në vdek, ina vitin 2018, të më thonë këta ka talentin për boksë, leta bënë boksin, këta ka talentin për futbol, lene bënë futbolin. E kjo, besoj se sa ma shumë kohë të kalon, sa ma mirë e sa ma shlirë ka ma bo kje punë. Edhe jemi knaqën 2018 në kujina. Unë me 1976 një mle, me 12 vjeqarë jem dalë prej Kosovë ka Gjermania, e di qëfar situatë u konë atëherë, me mëndu të ashtë,
20-30 vjetë për para e tash i kujna, apet duen me koni knaqër. E besoj se dhe ma mirë ka më bo. Kemi përparuar në shpejtësit breshkës, ha? Dal nga dal, duke shkuar, duke u bënd, do shta dhe një do vazhdojmë. Nuk i djetë dhe, dhe do të përparojmë edhe më shumë qëfar do loj aspekti. Si e prit një sonte, kendi në një parashikim kush do fitoj, ose jo? Parashikim boks nuk ka, se nga... Ka papritur ando një? Absolut ka papritur, nga një goditje mund të mbaroj gjithë shka, po gjithë sportistat që ka marrë rrugën këtu, din gjithat me boksu, dhe gjithdo sportist apo gjithdo bokser që e merë gucimin ti për në ring ka një respekt ndaj kundështarit ti dhe është, më të them, 1000000% është i fiksuar deri në ato një gabim të vogël me e gjetë që t'i japë një përgjigje. E merë si pik të dobët kundështarit. Të nam boks duhet nuk donin, nuk me nëzirë kërë donë ti, po nuk donin duhet me punu, nga dalë edhe mund vje. Më ndoj se dhe kese dhe lufta që shumë shpejt ka ndërprejnë, se ju në dykur në peshen, ka lufta që peshen super të rëndë, nga një goditje nga ato, gjithë shka më baronë, po dhe të kese edhe fmi që jenë moshën 12-13 vjetë që dhe të marim pjesë. Ata dhe të jenë amatora, po? Ata, absolut, jenë amatora, ata dhe bëjnë thjesht parameqet e luftave profesionale, dhe të kena edhe një luft janë Nasin Zumba, që dhe të bëksuje për rripin e Gëbas, Intercontinental Champion, kunder Ibrahim Ildirin nga Turqia, dhe të kena një Kai Hildebrand, bukseri Zotri Bekim Hoxhës, dhe të bëksuje një bukser nga Serbia, emri tash nuk më kujtohet, një Martin Huben, edhe dhe të bëksuje kunder një bukserit nga Serbia, është Armen Gjorgjaj, nga Kosova dhe të boksoje me një bokser nga Rumunia. Dhe më thënë është një spektakli shumë i bukur dhe gjithë ne folim o Metalia, Mike Tysoni, Luan Krasnici, dhe janë këto tri, edhe këta kam u bo. Kur ne dhe të punojna për këta, në të ardhme dhe të flitit edhe të përka, ndështë ato dhe t'jarojna. Po, ndështë edhe do t'i te i kaloj, të bojnë edhe matë mirë. Më thështë ne për mundësijet dhe për kohën që e këna bo edhe që e këna punu me zemër për boksin, këna rritë, unë t'jem krenar, bashkë kur pa të lemru ki tuniri këtu në Tetov, u të pa të lemru edhe në Gëban, apo në për farmedjet në Gjermanisë. Bashkë Bekim Hoxha mi qoj mu do farshkrime që ka këshën bo, unë në divajt vetën tim këna, se në Gjermani u shkrujt se bok klub shkëndia në Olimit organizon në sheshin Iliria Tetov një spektaklit të mbromje, e nuk u shkrujt i ati një shqiptar e vrau, një shqiptar apo një Gjerman, apo një shqiptar vjodhi diqka, po shkrujt diqka e bukur, dhe konkret që dyta ditë që janë misafirët këtu, gjithë dhu ka jetë lakmija. Jënë bi 30 vete që ngranë në pështetit huja, që ata këmendu se të tova shami, ka shami, gratë nuk dalin jashtë, po kur dullën bromje, u tranun kretat, thamë ku jena këtu, këtu qenë kësi Las Vegas. Jo, ajo që ka mendojsh në ne? Në parën, nëse po shumë, po i bimë fjallë, në parën herë, o duftë mi mledhë, po i bje fjalla, më duf me mledh, me thonë, hajdi këtu se kena u në organizim të malë, të mirë, kena qef me bo, o duf me mledh, se tuta pak e ma dhe qyshën shaty e tek, e ta shqe dytën herë, ta një din të renin, ma njohin, o duf me zgjell, parën herë me mledh, e dytë herë me zgjell, qaq mirë ju ka ardhë, parën herë, qaq mirë kanë të reguë, qaq mirë, e kom trenirin, ko trenirin e dytë, i ka 62 vjeqë, o konë 8 vjetë oshtarë në marine, e tjetë herë se kanë shu vendin e vetë, vetëm Gjermani. Ku kesë pari herë këtu, e përmendi, tha, të këqyrë e merdhëm për më të rëgonë, tha, këta gjindja krejt të kjonë normal, tha, nërshem, se e po bje fjallar, për nuk e din që shina këtu. Së kërë tha shoku Halim, ajon me shamija, në qelën, ajon, gjithë kush e ka të vetën, po jene ina shumë qelën, i kanë prit mirë, ku këtheva në Gjermani, nuk krejt klubi unë mbledh, nuk pata qef, onë mjë të rëgue, po mjë të rëgue dikush. Po, tjetër. Po, se shqiptari, me shfolë për shqiptarin, keq nuk i bjenë. Ose edhe me folë mirë, thujë normal se folë mirë, se o shqiptarë. E lash ato me folë, me lotë në sy, tha, jetë a jemë, thë me më thonë dikosh, ku mund është me rënue në këtë botë të tërkonë, une nesër me shkue
e mërnua në vend të tovë. Ajo, ato fjallë, ato fjallë janë shumë domna, shumë të mira, për shta po i bjenë, në parën herë o duft me mledhë, e ta shi dytën herë me zgjellë. Jo ti po, jo ti jo kështu, qaq kanë qef me ardhë, edhe qëta si janë shumë të knaqen, shumë të knaqen, e afërsisht ashtu të rëgojnë, ku të kthehen, të rëgojnë sa bukur, sa kretë, si kanë kaluar ashtu, po. Kjo është një krenari në fakt që e kam përgjithë të tovën, edhe pse ne si shqiptare kemi mikpritjen, tradit, i presim njerëzit shumë mirë, çdo punë ku të shkojmë, mendoj se të njëjtën e kanë gjithë trojet shqiptare. Mirë po, do me thënë, dal nga dal, vim të kajo se i përmendëm parat, financat, dhe që të di është kjo një profesion i shtrejnët, a mund të bëhesh i pasur me këtë profesion? Për me qeni pasur, du të shumë investu për më bëhë pasur, se për me arrit atje, ku arinia, apo sportistat e arrit, du të arun, arin du të shumë punë, du të shumë punë, du të shumë menedzhmim, unë pa me investu, së mund përfitojsh, unë së mund të hinë me një shpi, nëse nuk kam renda mobilje, të lejë, unë ju si televizor, së mund të i bëni këtë emision, nëse nuk e pasporta. Absolut, përshatë, boksi është shumë i fështirë, duhet shumë investimi mafë, po mund të edhe shumë me fitua, ama për me fitua duhet me investua, pa investim. Pa, një, vendoni? Po, mendoj, futbolli pa shponzora, pa ndime, pa reklama, pa ndime, për bje fjalla, asa ta në mundu me lujtë në ligë parës e gjithë kundë, e dhe me thonë, po ata e ka një fësimin më të madhe, e dhe me thonë edhe bokseri, edhe klubi, pa i pas ndimet, ndimet jo për qëto mujore për shemët se paguen, për aty mbahet sala, mbahet rryma, mbahet inventari që ka mundën me pënue, po me desh me thonë me arrit një bokser, me bo profesionel, me hyp shumë gjatë, mësë me pas investore, duhet shti vetë me shti, duhet vetë me ndimua me shti pasë, në fillim krejt organizimet kushtojnë, ajo në bjenë shumë fështirë. Se pandim shponzorau është rruga, si the ati pare, për vajza, si shpecit breshka? Si breshka, edhe boksi o si breshka, edhe rruga të një o si breshka. Mund është me pas boksiarin matë mirin, talentin matë modhin, po pa shponzora rruga është shumë fështirë. Mirë. Unë dështë të vapërështu një dy pyetje me specë, gjovë cëmë lejoni. A ua kanë frigën njerëzit? Pse jeni boksera, për shembol ju jeni me tatu, frigohen për juve pse e themin e të tovarë që dini të sajlëni? Që, e shkëbim me... Nuk është vërtet... Nuk kanë këntua për është frikë të pyetje. Pyetje në është mirë. Nuk është vërtet... Në ju apim fëmijëve në shkollë. Një fëmijë që kanë shkollë me mësu diqka. Në ju apim edukim ati. Unë të thashe dhe pales. Unë që sa vite jem të përnu me boks, nuk e dëgjova një herë se një nëzënsim është rafë në rrugë. Jo se nuk di më umbrujtë. Po, janë provokuar nga dikush? Absolut, po. Janë provokuar, po për me fitu një autoritet, du të shumë punë. Po për me humbe, humë për një sekundë. Unë jam krenarë që flitet, thujtë, a Lëlcim Ismaili, a Shpen Kafuri, a Cezar Aliu, flitet për ato nëzënsit e mi. Apo mund të dhe të flitet mënyrë negative, si më dalin ato në për lukaret, pina i birë, të kape, të refe me dekon, dhënë, ah, ato që refe në rrugë, ato që refe në kafe. Ato a këmë mundu në maksimum fëmive, nëzëncive mi, të ajapi, që të hje në krije, që boksi nuk një sport që është agresiv, boksi është artë, o kushe kuptonë. Janë dhe... Une, se të përëve fjallën, të përështë të këqijet, nuk e din ndeshën shkëndia me një farë ekipën nga Shtipi, Prilepje, ku dike une, o rafën futbolerat nërë me veti. Po, me Vardarin. Me Vardarin, o rafën futbolerat nërë me veti, turpi ma i madhë është, se fëmijit dalin, qëmfin, qëmfin futbolerat nërë me veti, apo jo vetën futbolerat, apo basketbol, apo në për NBA, apo do tjese. Une jam krenar, që i bëjë këtë sport, që hindi sportista, api maksimumin përfitore, edhe në fund kapën për qafe. Unë jëmë krenarë ku në zëndësit e mi, shkojnë në për Shtipe, në për Orër, në për Kuda Dijune, i shikojnë edhe i njofin, edhe bëjnë fotografia ma ta. Në më ftyra publike. Absolut, edhe, uspësi e thash, autoritetet mund të hopë
po shumë punë për me fitu, a shumë shpejt për me hu. Kupta, si me ndani ju? Rruga me hitë dera të boksit, se sala, është ma e fështira për gjithë konë se s'ka punë me këtë sport. Se respekti është, se thua në ju, respekti i bokserit është shumë e madhë, se me thonë me hija, kanë shumë qef me hitë, me shku me bo boks. Po rruga ju do këtë e fështirë me shku e vetëm dhe në salë, me hije e me thonë edhe në përdu me bon servitje, jo me hije aty më rehin, jo me hije më duhet diçka, jo në nuk di kur gjonë, ato janë krejtë mirë, janë profesionale, vetëm edhe ata kanë bo fërkemin e parë, s'pari herë në salë për në boks. E unë i kam ofërësisht 7 moment, aktuel i kam një 360 në zonëca, e gjithë kush vjenë, kom doktora, kom punëtorët bankës, kom tëllë qëfar financa, atës e financa, tëllë qëfar i kom, po, profesore, i kom tëllë qëfar gjinë, tëllë qëfar karakteri, i kom aty, e tonën të regojnë, e fështira ma e madhja, shtë shumë vjetë, jo shumë ditë, po shumë vjetë kom qef me bo këtë sport, po respektin i kom pasë madhe, për me desh me ardhe me hinja të mrenë, se tuta mu ka duke madhe. A ku zvinë së pari herë, e i bojnë servitjet, e shohin me fa respekti, bashkë ata se din tonë mu re, jënë të fort, njofshëm se i njohin në për sport, se e bojnë këtë box, ku ta shohin, kënë njëri të ko normal, kënë njëri full normal, kënë njëri ma shumë paska kjo respekt, ma shumë kjo respekt, prej mje se unë e prej tinaj, e afërshisht qatë shknoqin jam, qatë që hinë gjak se thujnë me qef isha orë për para dë vjetëve jak shanis, e qatë që është, halo, e ko emnin e ko trondë. Pa, pa. Pra nejve thasht, do parashtrova këtë pyetje, se zakonisht para gjykojnë. Edhe femna të ne, ku i vjen moslit qatë shtirë, që shashtë të ne femna me shku e me thonë, apo hinja të në boksë. E ashtu është edhe ma fështirë, për qëta e kom grupin vetëm për femnore, apërshisht i kom ofër 60 vajza, se bojnë vajza dhe me thonë prej 60 i kom prej 18, se junior jënë përzi, bojnë bashkë, a femrat prej 16 vjetëve, 16-17, jënë vetën, i kanë servitet e veta, e jënë knoshne. Vetëm fillimi e fështirë, si t'ja nisin, pastaj dashurohet. E mira folet, dashurohet edhe vazhdohet. Ashtu se me bërë reklama sa dojna, gjinja pete pete se kanë fështirë më orë. Po këtë ndinë këtu fjallë, ishala edhe këtu në të tovë, edhe në të tovë, nuk të utën, po thujnë, prajnë për kemë, ndu me bo në boks, me hije me përvuë i herë, se respekti është shumë i madhë. Vërehet kjo, në fakt, nga mënyra se si ju flisni, si e tregoni, sepse thjeshtë doni këtë profesion. Thatë se njeheni për vitesh. A jeni balafaquar ndo njerë në ring të dy? Dhe me veti, jo unë kam respekt madhë nëjë, kam respekt madhë nëjë Piki Mojës, është shumë maj mirë. Jo, thjesht këshu në mënyrë shëshërore, të bëni... Jo, ne kena është shumë maj mirë se unë, ka qenë si sportist, maj mirë se unë, dhe kam respektin e madhë nëjë ti, të na thujnë i voglë i du të rije gjithmonë urtë. Urtë, ha? Në falë të jakë nga malitë. Në jena, jo vetë më një shëqërë, në jena si edhe si të vlaznëvëm, si Bekim Hoxha, apo si unë, si Alim, ne him, familjarisht him. Jemi familjarizu, da me? Po, absolut. Në thash, unë di krenar, jam krenar që kam këtë si shok, se pa ndimën e këti, unë kurse në bësha këtë organizim. Foli realës. Ki është 80% i kësa mbromjës është Bekim Hoxha, jo Halimi Shkëndija. 80% është Bekim Hoxha. Aty duhet me përmësue. I 100% o kë organizimi, organizatorin të tovë, i 100% jenë në Gjermëni. Dhe më thonë, për këtë tërnerë, jenë bënë 200%. Azumë shtu, falimderajt edhe për këtë fjallë, për këtë fjallë të mira, vetëm ti pa muë, edhe unë pa tyje këtu, nuk bundem, ashtu, e vërtet. Shqitë, ne nuk e bëjnë për interes, ne e bëjnë thjesht, falimderajt edhe për juaj. Për me i knaqë, me i knaqë publika, me i knaqë fëmi tonë, edhe i shala gjithë më në zotë, ne e pëshëndet, dhe të vëzhdojnë e këtë, dhe në zonë citanë, të ilanë, të vëzhdojnë punën tonë. Ne bëjnë e maksimum për fëmit, jo për vetë vetën, dhe të flitën të ardhën, që mështë në harojnë, si gjithët që i kanë haru
ha? Po të flitë për të ardhën, ej, e bënë një punë, kje punë, kam betë, apo të trashigojmë këtë punën tonë. Po, është rronë, unë thashëm kam respekt se ka qenë sportist, edhe si bokser ka qenë shumë më mirë se unë. Ja, ja. Edhe si person është tepër, ka respektin e madhë me ne. Nuk do vëndoheni në ring asnjëherë, ha? Më thash, i vogli hatë, të turnirë nga i malë. Në turnirë i tretë, ku të më bëgjeja ma modhe, mundë me fullë dhe jera atë një në shtahinë. Mas andaj shkuj në dytë një pëshim, për atë një pëshim. Ja, ja, ka do punë. Sa kasha që të pëksurën e ndrëmët vetë. Po, po. Gjene në e spëndorë. Shka është me mira, ma mira në këtë boksë është dy kundështarë se kanë servitin o rremje njëni me tjetërin. Për para në është respekti për njëni tjetërit, kërkës dhe me pas kontakti me njëni me tjetërin. A ka herë se thujnë rehen 12 runda në profesionali, këtë rehesh 12 runda, gjak ti, gjak aj. Ajo ka munduat me trej ty, ti e ka munduash me rej ato, normal gjithë kështë do me fitue. Në kështë kërë futbol e ki një mëdhët litar, e ki një asës është në formë. Janë edhe dhejtë. Nështë edhe me qatu dhejtë, ose e merë një karton të kuqe. E merë i karton të kuqe, janë edhe dhejtë. Edhe dhejtë mundësh me fitu kënaj 12. Po aty është një me një. A jenë duesh me konë formë. Është individual. E ka vetë punimin, e ka shumë të ma, duesh me konë në cakë qatë ditë, duesh me konë në formë, duesh me konë i përgaditin, duesh me konë krejtës, më duesh me thonë, a, si sot që nuk ka mojë, trener, hajdini, e ti pak në dimbom. Afërsisht, shumë punë ka me qëtë boks, e në barim, bohën që ka të bohën, a fiton, a hun, respektin, njoni me tjetërin, me durë me krejtë, se thujnë, për qafojshin, Ajo është respekti ma i modhi se mundet me pasë një person. Është arritje madhe. Po. Do me thënë edhe humbjen të pranojsh dhe t'ja urojsh kundërshtarit fitore. E vërtit. Edhe presim ka re. Për kje fjallë. Para me ndo sa rëndë. E, ashtu. Faleminderit shumë që çdo herë kontriboni për Tetovën, që e keni sjell, do me thënë, gjërat të tila, që ndoshta nuk e kemi pa më për para. Suksese. Ne do jemi përsëri në orën 18, ftoj gjithë tetovarët, gjithë shqiptarët kudo që janë sonte të vinë dhe të shohin një gjë të bukur, të shohin sport, se jemi lodh me politikë, ma jemi lodh me gjëra të cilat nuk ja vlen ti shohim ose ti dëgjojmë. Të merremi me sport, ta largojmë atë energji negative edhe të fitojmë më i miri. Ti, do të thon, për mjanis vajzat prej sodit edhe mjanis boksit, duhet ti e para duhet me konë se ja nisë sot. Okej, okay? Shpresoj. Di vëndoni ju se ome? Ja, jo ti dhe në vëndoni, në treneri, duhet me të reguhe. Mu, babim, ka dash të mboje futboliste. Ama, unë su bona. Ndosht të bohen boksiere, vetëm pak se... Kam pak emocione, drejtën. Do, ngrijem në këmë. Turniri tretë, vitin 2019. Me vajza, tetovare. Me vajza tetovare për Shkëndija, box no limit, kundraj Gjermanis, të Afrikës, ka do një qështoni. A mund bëhem unë boksire? Numër një tetovë. Oke, ajta shofim. Fësisht. Ta shofim si do dale. Do shta edhe unë bëjmë pjesë e klubit të boksit Shkëndija. Pse jo, jemi se ardhët. Edhe sonë ti jemi mirë se ardhët, dhe më thonë me një femruar më lëndua, di shka mundet me një dhe të në rejë. Unë e zavendzoj. Po shta po të më këqyre që shqysh së parë rejmi i bënë. Okej. Qojmë i në kom? Ja, duhet në që bënë pak, i gëri më bënë. A për të që që? Dukemi, nga dale ta reguloje kamerën, se nuk ishim pregatit të gjera të tila ndodhin live, tash? Boksi live. Okej. Tash ti, apërsisht, kështu? Do më falisht nëse të lëndoj? Jo, të më tonë. Kështu? E mojta, kështu, e djothën bëhet ashtu. Okej, edhe? Okej, atë një ku të apërsisht e djothën, e mojta shkon kështu, e djothëta këtu. Okej, dura, cilë e qështu qërë. Aha. Okej, e mojta. Djothëta. Një, dy. Apet. Okej. Abrakat. Okej. Shmoj.
Bravo. S'ka gjo, faleminderit shumë. Kampionet e Tovës. Faleminderit shumë, ishte një kënaqësi. E mësova hapat e parë, ha? Mësova hapat e parë në box. Këto janë. Po. Goditet mirë. Goditet mirë, ha? Ma mirë se për vajzat që kanë morrë sot. Për shofim atër, krejt duhet të ma kenë frigën tash, ajo. Jo, s'duhet të ma kemë frigën. Respektin duhet të ma kemë. Respektin që për punën që i bënë. Faleminderit, ishtë me të vërtet një intervjist shumë e këndshme. Shpresoj që do shihemi për sëri. Ftoj edhe njërë në orën 18 në sheshin Iliria në Tetovë, sonde do shihni një diçka të bukur, sukses e më vazhdim. Faleminderit për ftesën dhe miru pafshin. Faleminderit. Atër pravi unë tani me blokun muzikor, derisa të pregaditemi për materialet e tjera të cilat do t'i servojmë tek ju, sepse kemi dhe disa pamje nga tereni që dje në pres konferencë zotrit u prezentuan për ballë publikut, si dhe do ishin një live se cilat janë fakt boksierët të cilat do të ndeshin njëri me tjetrin.